Bora Semani merë surprizën e papritur kur përfshihet edhe Donaldi me Romeon. Sërish e gjithë vëmendje tek Bora Zemani dhe Donald Veshaj. Së fundmi, prezantuese ka publikuar disa story në Instagram ku ka marrë disa surpriza nga ndjekësit dhe fansat e saj dhe të Donaldit. Bora ka treguar se ka marrë një buqet me lule dhe një letër mjaft emocionues nga fansat. Për të ditur që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Gjithashtu moderatorja ka postuar dhe momentin kur ka kaluar një parashut. Për më tepër, këto janë videot dhe fotot të cilat sigurisht do t'ju mahnisin. Thank you.